حاجه غير هذيك. Noktovit shkollor, cilësia nuk do t'jetë deklarat politike, por do t'jetë realitet brenda shkollave të Kosovës, tha Ministri Arsimit Arsim Bajrami, në hapje të gjysmë vjetorit të dytë. Theksoj se do të sigurojnë një mësimdhënje dhe mësimdhënje të avancuar. Sot bashku me drejtoreshën Agavci, kemi ardhë për të shënuar pëllimin e gjysmë vjetorit të dytë në shkollën Dardania, një nga shkollat më të mira të Kosovës. Është një fillim i mbarë dhe është një fillim edhe i vitit ku ne jemi zotuar që do të ndërtojmë cilësin brenda shkollave tona. Gjatë këti viti ne nuk do të klasim për cilësi, sepse kemi folë mjaltë vitin i kalumë, si vjet do të promovojmë cilësi, do të demonstrojmë cilësi dhe ajo duhet që jetë tek shkollat para universitare, tek shkollat pilore dhe të mesme. Ndërsa drejtoresha e arsimit në Prishtinë Arbërie në Kavci bëri të ditur se mësimi ka filluar sot në të gjitha shkollat e kësaj komune. Falënderoj rastin edhe një herë që gjithëve t'ju uroj vitin e ri, të jetë një vit i shëndetshëm dhe me suksese në çdo lami. Jemi në fillimin e këtij viti, unë besoj që do të kemi përkrahje nga ministria edhe në çështjet e infrastrukturës dhe sidomos sa i përket vlerësimit të performancës së mësimdhënësve. Kam kënaqësinë të rregoj se në gjitha shkollat e komunës së Prishtinës mësimi ka filluar sipas planifikimit, domethënë është gjithçka në rregull sa i përket ngrohje, sa i përket kalueshmërisë së rrugëve, vijueshmërisë së mësimdhënësve kështu me radh, pra mësimi. Sa i përket problemit të çantave të rënda të nxënësve, ministri Bajrami tha se ata për herë të parë janë duke trajtuar këtë problem. Problemi i çantave të rënda apo të stëngarkuara është duke u trajtuar në Ministrinë e Arsimit, dhe është marrë shumë seriozisht dhe po e trajtojmë në tri segmente. E para kemi përgatitur udhëzimin administrativ që secila shkollë e re që ndërtohet dhe shkollat ekzistuese të kenë hapësira për rrugën e librave. Dhe me standardet ndërtimit asnjë shkollë nuk ndërtohet qoftë nuk ka edhe vitrinat për rrugën e librave. Momenti i dytë do të jetë reduktimi i teksteve dhe sidomos reduktimi i vëllimit të teksteve. Jemi duke i rishikuar tekstet dhe do të lirojmë tekstet nga përmbajtjet teorike. Tekstet duhet të jenë të dobishme praktike. Ministria e Arsimit ka paralajmëruar se gjatë këtij viti shkollor do të promovohet shkolla digjitale, ku ditarët klasik do të zëvendësohen me ditar elektronik.